السلام عليكم. وعليكم السلام. من شافوا لي نماز الدروس. مش بيقوا فقط نماز الدروس. علاش ناس فلان تاش نماز الدروس؟ وفالم نماز e kanë qytë ishraq edhe pse s'kajnë, nuk e namaz për është përputhje me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku shej fal namazin sabahun xhami dhe rin, aty ku është fal duke përmend Allahun do xhelal dhe pastaj pasi të lind dielli, derisa të lind dielli dhe pasi të lind dielli fal dyre që namaz e ka shpërblimin e haxhit dhe umrës plot. Këtë hadith Sheikh Albani gjykon si hadith të saktë, hadith hasen. Ka ulemat që thënë ashtu është hadith dhaif, mirë po Sheikh Albani e gjykon si hadith hasen. Dhe kjo është poenta dhe kriteri i sabahut. Të vijmë në xhami, të falim sabah, bëjmë dhikr, mbahet edhe ligjëratë ndërkohë, ka lind dielli veç po. Pas lind dielli të falën dyre çata namaz dhe fitot ky shpërim. Është më shumë haç. Haxha numër plot. Është për shumë i madh që fatkeqësisht shumica e besimtarëve është për fillin, sidomos xhamati i ri që kanë entuziazëm edhe vullnet me ngel gjatë natës në kompjuterë në thojzë të botave, e këtë vete punë e sabahot, i zë gjumë jesë ndalë në gjami. Dhe me thonë kështë ozë, namazi me gjemot? Dhikri pas namazit. Dhikri pas namazit. Dhe shë linde djeli. Dhe shë linde djeli. Pas sajtë amon i falë dhe gjami. Që të na në shkup, kjo është 40 minuta mabe. Që të na në shkup, dhe më në gjysë më ore para linde djeli, falët farzi i sabahot. Dhe shë falët farzi, shkenë dhe më thonë për afrësisht 5-6 minuta, 7, ngejde 20 minuta. Për e bodhikën e mëngjesit, 10-15 minuta një zërë, ta më me kryin, linë djeli dhe farët për kishë dyre qatë namazë dhe fiton keqë përnë. Për kishë është më abet 40 minuta, me fiton një shpërin ka shma për haqë edhe umrët për loftë. Mirë po, këtë në për nga gjihad me nefësin dhe më thonë pak jë shumë edhe me fitu ke se vapë ka shma. Allah në mësofë. Amin.